Po pra. Ti shofin planet. Kan një strategji. Unë uroj të kem planet që kam dhe unë mendje. Ta dëgjoj dhe gjinishin. Gjinishin të lutem. A gjë energji dëm. Të kalojmë në një moment tjetër. Edhe cilësia e jetës parlamentare varet nga marrëdhënia që krijon majoranca me minorancë. Jo, dhe vërteta ajo që krijon minorancë me majorancën po. Sigurisht sepse majoranca i ka frenën në dorë. Okej. Mirë. Ta them një fjalë se Aroma pa ndërprerje gjinishin se kam shumë respekt. Po. Se shumë rëndësishme që do them. Për mua, për këtë për të mbajtur këtë analizë. A dini ju që Rama përveç 1 2 3 4 5 10 arsyeve, sepse po sillet kështu kur them Rama pushteti, ëh? Rama. Po edhe Rama si personazh, e dini ju se cila është një nga arsyet e tjera sepse ai e lëkë situatë degradoi kështu? Se ai me një lëshim të vogël mund ta bënte opozitën të qetësoj pak apo jo. Okej, merret komisioni. Për të thënë ndërkombëtarëve kjo është fytyra opozitës. Përveç asaj, atë e tham. Pa. Dhe për një arsye tjetër, do të testoj nervin. Ore, qa kana kanë dy thamë Allah, deri ku do shkoj këta, pa ti shof njerë. Êshtë perë kjo, është perversiteti madhë shumë. E erë dhe këtë teoria ime. Unë kam qenë gjithkohë me ty nuk këtë teoria. E, a i po i provokonë, po i thotë, hëmo, keni bëth, e, keni bëth, hadi, ta po qëllo, hadi qëllo. E, ke parasysh kur thotit, hadi qëllo. E, a i tjeti, a i tjeti i bukë shumë, e. Më mbasë do të bje. Hadi më mbasë do të bje, pa pra qëllo. Kjo është për ta bërë pak për kalamajt tani këtë. Për njerëzit që nuk lexojnë, që nuk ashtu për ta bërë të thjesht fabulën. Është shumë interesante kjo gjë. Rama po vazhdon. Po bëj viktimën. Po pëlqen të bëj viktimën gjithmonë Rama. Gjë nuk është rast për shitasi, ta lexojnë, janë cat egër që po e sulmojnë. Nuk është viktimë, ai është superior këtu. Kërkon ta bëj, kërkon ta bëj. O i thot, o zotri, ti që po më kërcënon mua, më valla. Hajde ngjyrë. Ora ke byth apo jo? Po kë po trëmti me karige, mo digje mo digjita. Do ta djegësh digji. Është e bukur shumë se ardhi edhe ca lekë tërë. Dhe këta që deri tani, nuk kanë bythër në. Dhe Rama thotë, e kuptoni sa të dobët janë. A kupton apo jo ç'është kjo histori? Ne kuptova shpiti. A e di pse s'kan byth? Se si ka vajtë do të çan çan duhet të bëj vajtë tjera duhet të jetë. Po kim e ka çan e ka bën gjithmonë çani. Po gjithë çani po i thot në mënyrë kështu. Po unë them thjesht e di pse më popullore. Po unë se në këtë moment e ka shumë emisione valla. A mund të vinë na shohin këtu mos dëgjojnë butollëqe të tjerëve? Çështja është kjo. Ky është problemi. Era që cilësia e parlamentit po thuaj varet shumë nga këto marrëdhënie që krijon majoranca me minorancë. Ajo që duhet të toleroj, po marrim rastin më të keq, është gjithmonë shumica. E keni parë ndonjëherë shumicën toleroju? Si mund merresh në parlament me nën gradën e Berishës? A është apo s'është Berisha nën grada? Është përjashtu apo s'është përjashtu nga grupi parlamentar? Ç'është problem ke? Është problem i opozitës shqiptare. Ta zgjidhni si doj. Okay. Ju keni pushtetin, trajtojeni si opozit.